Ju përshëndes nga Top Talk. Sot do ndalemi do të flasim për një nga institucionet për cilin në fakt flitet rrallë, por flitet shumë fuqishëm në momente të ngjarjeve të rënda, apo në momente kur do të duhet të druhemi sulmeve nga vendet jo mike, siç ishte edhe sulmi i fundit kibernetik që në fakt shkatroi një pjesë të madhe të sistemeve në vendet tonë dhe solli jo pak probleme, të cilat do të duhet shumë kohë të rikuperohen plotësisht. E kam fjalën për shërbimin informativ shtetëror. Tashmë të kryet të këtij shërbimi, si asnjëherë tjetër, është një zonjë quhet Vlora Hyseni, vjen nga Kosova, ka eksperiencë në Kosovë dhe eksperiencën e saj tashmë e sjell edhe në Shqipëri. Ka qenë përzgjedhja e saj, me sa duket, nga kryeministri Edi Rama. Emërimi i zonjës Hyseni është shoqëruar jo pa debate, por për institucionet të tilla që në fakt janë të një rëndësie të veçantë, nuk debatohet dhe as polemizohet gjatë. Për pas të ju prezentojme të ftuarit, letë një kemi material nga Ardi Pulej. Nga inteligjenca e Kosovës në atë të Shqipërisë, Vlora Hyseni ishtë zëvëndës drejtore Agjensisë së Sigurisë së Kosovës, e cila më pas mbante postin e këshilltares për sigurinë. Tek kryeministri Edi Rama tashmë është në krye të shish. Ajo ka mbajtur një profil të ulët gjatë kohës kur këshillonte Ramën për çështjet e sigurisë kombëtare. Më një kohë këtë vitin 2021, me propozim të kryeministrit Albin Kurti, ajo u shkarkua nga posti i zëvendës drejtores në Agjencinë e Kosovës për Inteligjencë, ku Vlora Hyseni qëndroi për 4 muaj, por nuk pati një arsye për heqjen e saj nga ky post, të paktën zyrtarisht. Në atë kohë ishte ambasadoria e Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Vlora Çitaku, e komentoi largimin e Hysenit nga Agjencia për Inteligjencë si skandal, paranoi dhe papërgjegjshmëri të Albin Kurtit. Në shtator të vitit 2021, Vlora Hyseni la Kosovën dhe nisi punë si këshilltare e kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama. Për dekretin e firmosur nga presidenti Bajram Begaj që do ta çonte në krye të shërbimit informativ shtetëror, Vlora Hyseni priti rreth 3 javë. Ajo bëhet kështu gruaja e parë në drejtimin e shërbimit inteligjent shqiptar, të dominuar deri më tani nga burrat. Ajo vjet në krye të shishit në një kohë kur nga sulmet kibernetike ndaj Shqipërisë nuk mbeti pa u prekur ky institucion, me ekspozimin e emrave të qindra punonjësve të shërbimit sekret. Profesor Ervin Karamuço është në studion e Top Talk me mua sot. Përshëndetje, profesor. Shëndetje, faleminderit. Mirë se erdhët. Muhamet Veliu, gazetari Top Channel, po edhe njohet shumë i mirë në veçanti i këtij institucioni, duhet ta thesojmë këtë sepse ka ngritur shpesh herë problematikat, është me mua ditën e sotme. Muhameti, përshëndetje. Faleminderit. Do ta nisim bashkë në fakt, duke parë pak, duke mpleksur pak aspektin e inteligjencës, të shërbimit inteligjent, por edhe atë politik. Pse kjo përzgjedhje? Ne thamë zonja, pa ja duket si një vajzë, në fakt, nga Kosova, që vjen në kryet e inteligjencës ose shërbimit informativ shqiptar. Me sa duket gjatë një periudhe të gjatë kohë, kur zonja Vlora Hyseni ka punuar si këshilltare kryeministit Edi Rama, kreu i qeverisë ka vënë re cilësi dhe aftësi në fushën e inteligjencës, dhe kjo është arsye e parë, unë besoj pse kryeministit Edi Rama i propozoi presidentit Bajram Begaj zonjën Hyseni. Nga ana tjetër, duket e qartë, është palosur tashmë dëshira e kryeministit Rama që në institucionet shqiptare të shërbejnë edhe figurat spikatura cilat vinë nga Kosova. Profesor, për shkak të kaluarës si sigurimi shtetit, pastaj shiku, është një institucion që ka një famë jo të mirë. E kemi quajtur shpesh institucioni famkeq ose sigurimi famkeq i shtetit. Sigurisht që një institucion i tillë, një strukturë e tillë duhet shërbej krejt ndryshe, në të mirën e njerëzve, në mbrojtjen e tyre, në mbrojtjen e sigurisë së vendit, pse jo edhe të rendit në vendin tonë. Në rast se do të flasim për problematika, dhe jo thjesht çfarë na ka shoqëruar në vite, po ato që i shohim sot dhe për cilat nuk bëhet asgjë, cilat janë? Në fakt, emërimi i zonjës Hyseni vjen në një periudhë ku pothuajse për rreth një vit nuk ishte drejtim të institucionit, para arsye sa e ndodhet në Amerikë, dhe ky është një nga shkaqet edhe pse duhet ndryshuar ligji për shërbimin informativ shtetëror, edhe në lidhje me vakancat në këto raste, qoftë dhe të përkohshme. Tashmë me zonjën krye detyrës të dekretuar, po merr trajtat de facto, trajtat e një shërbimi informativ kombëtar, jo më shtetëror,
njohjet e saj me gjithë linjat rajonale, duhet të keni parasysh diçka që backgroundi i saj është një background me shumë vlera, sidomos për situatën që po kalon rajoni aktualisht. Fillimisht ajo ka nisur detyrën në Mosgaboj në Mitrovic, në një rajon shumë të trazuar dhe me shumë problematika, që i përket influencës rusoslavëve, dhe pastaj ka mbritur deri në pozicionet më të larta në AKI e Kosovës. Duhet kuptojmë diçka, sepse ka pas shumë paragjykime gjatë dyre ditve shkarkimi i saj pse ka ardhur etj. Në dallim nga institucioni ynë inteligjencës, institucioni inteligjencës kosovare, është shumë i influencuar politikisht, ka ndrime të shpeshta të drejtuesve, të cilët nuk mbrin dot të përfundojnë edhe mandatin e tyre, atë afatin kohor për cilën janë emëruar. Janë bërë edhe 3 javë, sigurisht bëhen kontrole, bëhen të gjitha, bëhet një vetting, një clearance i kandidatit dhe pastaj mbrim deri në momentin që atë e kemi të dekretuar, tashmë të certifikuar si njeriu që do të mbledh gjithë informacionin inteligjent, të analizojë dhe t'ja përcjellë institucioneve të tjera shtetërore. Dhe në këtë problematik jemi në pragun e hartimit të strategjisë së re 2023-2026, ku sigurisht do të reflektohen të gjithë problematikat që aktualisht... Para se të kalojmë se duhet të shtoj dhe një pyetje tjetër për Metin, dhe me njërën pas do ndalim të problematikat. Muhamet, në fakt, në Mosqofsha Gabuar, ka patur një takim të ambasadores amerikane Jurikim me presidentin Begaj për para dekretimit të Vlora Jusenit në kryet të shërbimit informativ shtetror. Tani me qënë se ne vdesim për këto teorit konspirativa që kreun e spakut e bekoj ambasada amerikane, kreun e ilë dëkëpës e bekoj ambasada amerikane dhe tjera si këto. Në këtë rast mund të flasim për një bekim amerikan për Vlora Jusenit në kryet shishit? Kjo është një pyetje mirë për mua si një gazetar i politikës që tenton të dekodojë takimet këti niveli. Po është e vërtet vetëm 2 ditë pasi Kryeminist Edi Rama i propozoi presidentit Bega emrin e Vlora Jusenit, neve kemi parë një takim informal, por në fakt të raportuar në media një ecje nga liqeni mes presidentit Republikës Bajram Begaj dhe kryediplomates amerikane në Tiranë Yuri Kim. Për aq kohë sa ambasada amerikane dhe presidenca nuk kanë dhënë asnjë detaj se çfarë është biseduar, do të thojë që është e tepërt të aludojmë nëse në këtë takim është folur në mënyrë nominale përsa i përket zonjës Hyseni. Megjithatë vlen për të theksuar faktin se në të shkuarën nga ato çfarë ne kemi raportuar, gjithmonë sa herë është emëruar një drejtor i shërbimit inteligjent, kryeministrat të cilët kanë qenë në detyrë, kanë patur një lloj konsultimi informal me partnerët ndërkombëtar, sidomos me selinë e Washingtonit në rrugën e Elbasanit. Nuk jam në gjendje të them nëse edhe kësaj here për këtë propozim të kryeministrit Edi Rama ka patur një konsulencë apo një bekim se çfarë thotë. Po, por në rast se është ky lloj bekimi, në thonjza që e përmendëm, do thotë që zonjën Jusen do ta shohim shumë aktive, dhe ndoshta do të shohim edhe përplasje, pse jo, me krerët e shtetit, sepse zakonisht kush ka bekimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka një lloj pavarësie që sipas kushtetutës vendit do duhet ta kishte edhe pa këtë. Unë shpresoj që zonja Jusenit të ketë një qasje krejt tjetër në raport me para ardhësit e saj, të cilët ne i shikojmë vetëm një herë në vit kur ata raportojnë në Komisionin Parlamentar të Sigurisë. Se sa aktive do jetë ajo, se sa e dukshme do të jetë në publik, kjo vlen për të parë. Megjithatë, modelet se si sillen në kohë moderne drejtuesit e shërbimeve inteligjente janë nga më të shumta, të paktën një herë në vit. Ata dalin për para medias, ledzojnë raportin vjetor dhe marin pytje nga media. Dhe shpresoj që zonja Jusenit të ndjekë këtë metod që aplikohet gjërësisht nga homologët e saj. Dhe ne të marim njësa përgjigje? Absolutisht që pa. Ta, mirë, profesor, tek ajo që pyeta pak më herë, tek problematikat, pra, cili është problemi kryesor që do t'i duhet përballet zonja Jusenit, ose që të pak në duhet t'i ashtjem në mëndje, që është detyrim për ta kryer. Se di që lista është gjatë. Pra, duke ju folur për strategjin 2023-2026, prioritetet kryesore që do reflektohen për shkak të se situata, sigurisht lidhen fillimisht me sulmet kibernetike,
me forcimin dhe kontrollin e të gjitha instancave të tjera, po ashtu edhe me infiltrime dhe me depërtime të mundshme për dezinformacionet të tjera që janë të gjitha pjesë e luftës hibride nga ana e vendeve jomike. Krimi organizuar, shumë e rëndësishme, sidomos se lidhur kjo me trafiqet e drogës. Kjo është një nga sfidat më të vështira që do ketë shërbimi informativ. Po ashtu flasim për korrupsionin, mbetet shumë brapa terrorizmi për shkak se nuk ka pas aq shumë problematika aktive që ne kemi në territorin tonë. Sigurisht edhe i komanduari ish drejtuesi ka bërë një punë shumë të mirë, jo vetëm për të ruar atë lloj stabiliteti që ne kemi në lidhje me celulat që mund na kthehen nga janë pasive, por mund të kthehen dhe aktive terroriste, po edhe në sigurimin e shumë fondeve, të cilat ishin të prapambetur, nuk ishin ardhur ende për mirë funksionimin e qendrave që ne kemi për refugjatët e mbrojtur ndërkombëtarisht që janë ata të Mekut. E kuptoj. Meti, ndërkohë në aspektin funksional, në aspektin strukturor, njerëzor dhe financiar, cilat janë problemet e shërbimit informativ shtetëror shqiptar? Që, duhet të themi, ka një ligj funksional që prej 1998-s, që do të thotë shumë i vjetër. Pak amendime gjatë... Pak arnime, le ta quaj. Pak arnime, e sakt. Pikrisht unë një prej sfidave, prej shumë sfidave që ka zonja Hyseni, do të thoja që duhet të ndryshoje pikrisht ky ligj, pasi nuk përkon me sfidat ligji 98-s, ju me drejtë e përmendët, nuk përkon me sfidat aktualet Shqipërisë, sfidat e sigurisë kombëtare, të kujtojmë neve jemi vëndantari NATO-s, me një interes të shtuar nga dy super agjenci inteligente në botë, si që janë Rusia, po ashtu edhe Kina. Një tjetër aspekt duhet jetë depolitizimi total i shërbimit informativ shtetëror. Ligji e thotja punonjësit duhet jenë të depolitizuar, por nga informacionet që kam më rezulton se shish është ndarë në katër pole në shërbim të politikës majtas, djathtas, ka njerëz të cilët kanë lidhjet e tyre me ish presidentin Ilir Meta, po ashtu dhe grupimi tjetër janë njerëz të pavarur të cilët respektojnë ligjin dhe vijojnë punën e tyre. Pra, po flet për domosdoshmërisë pastrimesh? Jo spastrimesh, por ndëshkimesh për ata të cilët thyen ligjin, atë çfarë i kërkon ligji shish depolitizimit, pasi ka individë të caktuar brenda në shërbimin informativ që japin dhe marrin informacione tek të gjithë krahët e politikës shqiptare. Është krejtësisht në kundërshtim me ligjin. Kemi të bëjmë me një segmentizim të brendshëm të shërbimit informativ shtetëror i vënë në shërbim të interesave të politikës. Kjo duhet të ndryshoj, po ashtu duhet të ndryshoj edhe struktura aktuale. Ne kemi dy departamente, një departament zbulimi dhe kundra zbulimi, dy drejtori brenda shërbimit e informativ, për ta kuptuar publiku, njëra drejtori merret me çështjet e brendshme dhe drejtoria tjetër me ndërkombëtarët, me rreziqet që i vijnë Shqipërisë nga jashtë. Shqipëria, besoj, ka ardhur koha që duhet të ndjeki modelin gjerman apo angles. Kush janë këto modele? Për shembull, Gjermania ka një strukturë më vete për çështjet e brendshme dhe për çështjet e jashtme, siç ka për shembull Britania e Madhe, MI5 që merret me çështjet brendshme dhe MI6 me çështjet e jashtme. Po deri tani mund të themi që ndjekim ndonjë model ose kopjojmë ndonjë model? Apo janë thjesht Me aq sa unë di, neve kemi marrë si bazë ligjin gjerman, por e tham, duhet të ndryshoj, duhet i përshtatet kohës aktuale, sikurse vlen me shumë rëndësi njerëzit të cilët janë gardianët e sigurisë kombëtare, nuk mund të vazhdohet inspektor në terren të paguhen me 600.000 lekë. Këta janë njerëzit të cilët i shërbejnë këtij vendi, i shërbejnë sigurisë kombëtare, të paktën le të marrim Në mos qofsha gabuar, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Izraeli gjithashtu që mbahet që ka një shërbim shumë të fortë inteligjence, por edhe vendet e tjera, kanë buxhet, nga buxheti i shtetit, kanë fonde të konsiderueshme pikërisht për këto lloj shërbimesh. Në fakt në Shqipëri sa e kemi? Sa nga buxheti i shtetit planifikohet për këtë shërbim? Nuk mjafton aq buxhet sa japim neve shërbimit informativ shtetëror, kjo bazuar në atë se çfarë numri 2 shërbimit informativ, Olian Kanushi, tha në Komisionin e Sigurisë Kombëtare, 3 muaj më parë, teksa diskutohej buxheti, ai renditi njësërë kërkesash për t'i plotësuar. Pra të paktën pagat, le të arrijmë në standardin e Kosovës,
Shish, po bënim batut me profesorin pak më parë, kur tham që Shish ndimoj në kryimin e AKI-s në Kosovë, dhe sot agendet AKI-s paguen 2500 euro në muaj, krahasuar me 600.000 lek inspektorët e terenit. Për ta vazhduar, nepotizmi është një tjetër problematik, brenda shërbimit informativ shtetror, thonë që nuk duhet marrë në konsiderata ajo që thuhet që Banka e Shqipërisë është ka nepotizmin më të lartë. Jo, në shërbimin informativ shtetror edhe po të shikosh listat që publikuan iranianët fatkeqësisht një dëm kolosal për inteligjencën shqiptare, aty shikon që ka nëna, i biri, vajza, babaj, vllaj, motra, gjë e cila pra vazhdon logjika e sigurimit të shtetit, po thua. Që ata që rekrutoheshin, rekrutoheshin familjarisht. Duket... Andaj thasha po vazhdohet për inerci. Juli, më duket njësoj si në Angli, për shumull, kur profesionin e avokatit e trashëgojnë ata të cilët kanë gjak blu, kjo për batut. Kështu duket edhe në shërbimin informativ shtetror, pra është këthyër në një punësim familjar. Një aspekt tjetër me cilën zonja Hyseni duhet të merret është edhe zbatimi disa vendimeve gjyqësore për të rikthyer në punë disa ekspert, njerëz të dedikuar, të cilët janë larguar nga shërbimi informativ në thonjza për arsye politike, por ka qenë një hakmarrje. Janë disa vendime të cilat unë kam parë. Po hakmarrje pse? Se ta thuash ka qenë për hakmarrje shkollaj, po çështja si faktohet që ka qenë për hakmarrje? Kjo faktohet dhe këto dihen nga brenda shërbimit informativ shtetror. Mjafton zonja Hyseni të këshillohet me njerëz të cilët janë në dieni të këtyre fakteve. Po ashtu profesori e preku pak më parë korrupsioni. Pra, duhet të marrë fund kultura e mos ndëshkimi në shërbimi informativ shtetror. Çfarë do thotë kjo? Departamenti i sigurisë personelit në të shkuarën ka evidentuar raste korrupsioni me fondet, si që është edhe raste abuzimit me fondet në drejtorin Merlin, që financohet nga Britanikët, dhe është mjaftuar vetëm me largimin nga punat këtyre individve të korruptuar dhe jo çuarjen për ndjekje penale. Dhe shumë çështje tjera që ne mund të bisedojmë. Po, profesor, ndërkohë dua ndalem me një tjetër aspekt, sepse është mirë që ligjit të rregullohet, është mirë që financat të rregullohen dhe të gjitha këto, por dua të shohim pak më nga afër kapacitetet. Dhe kur them kapacitetet, jo thjesht njerëzore në sasinë e njerëzve, por në aftësinë e njerëzve. Çfarë është parë deri tani? E para dhe e dyta, aftësinë dhe kapacitetet logjistike. Sa jemi në gjendje pra shërbimi inteligjent shqiptar, se kështu do duhet të ishte, po ne kemi informativ, sa është në gjendje të përgjojë, sa është në gjendje të monitorojë, sa është në gjendje të bashkëpunojë me partnerët ndërkombëtar dhe që të bashkëpunosh me ta, duhet të jesh në të njëjtat kapacitete, nuk mund të jesh. Ne kemi një buxhet për këtë institucion diku tek 1.7 miliard dollarë në vit, më falni lek në vit. Prioritetet janë që këtë rritet të shkojë rreth 2 miliard në vit. Kjo për arsyen sepse shumicën e këtij buxheti e hanë vetëm dietat, pra shkojnë për dieta, për paga e tjerë e tjerë, dhe duhet të mbështetet më shumë nga ana teknologjike. Mendoni që shërbimet e tjera të inteligjencës kudo në Evropë përditësojnë teknologjitë e tyre çdo 2 vjet. Pra, sepse edhe teknologjia, edhe shpiket, edhe aparaturat e reja... Në qëfar nivelli jemi në të këto aparaturat? Ne jemi në nivel shumë të knaqëm për momentin, për shkak se kemi edhe një ndihmë ndërkombëtare që vjen, nga vendet partnere, dhe mbi të gjitha duhet preket ato që tha edhe kolegu Veliu, që vizita e parë që mendohet të bëj kjo drejtuese e re do tjetë pa tjetër në Bruxell, se ne jemi vëndantari NATO-s, edhe aty ka një specifik shumë të veçantë, që do mos tashmë kur flitet edhe për geopolitikën e problematikat me Rusët, që nuk janë vetëm në Ukrajin, për janë të shtrira në gjithë Balkanin, ma dhe po flitet së fundi edhe për ato që quhet propaganda e zez, pra Rusët kanë po influencojnë shumë, jo vetëm në këto televizionet, portalet e gjithë shka në gjithë vëndet e Balkanit perëndimor, por edhe në teori konspirative. Për të demaskuar perëndimin, duke filluar që nga Covidi, nga vaksinat e tjerë e tjerë, janë të gjitha ato që së fundi janë vërtetuar që kanë qenë të paguara nga rusët, nga ndikimi rusë. Po a është i vetëm ndikimi rusë? A kemi ne ekspert, specialist të mirëfilt në këtë shërbim? Ne kemi një institut që bën trajnimin bazë dhe pas ta janë trajnimet vijuse ose vazhduse që bën
për vëndet të veçanta, pozicionet të veçanta, sigurisht trajnimet nuk bëhen vetëm këtu, po trajnimet bëhen në mënyrë të vazhdueshme edhe nga ana e vendeve partnere, duke filluar që nga Shtetet e Bashkuara, gjithë vendet europiane që janë shumë të angazhuar për ndihmuar këtë institucion, dhe kjo është një gjë shumë e shëndetshme, por ne duhet të kemi të forcuar shumë drejtorin jo të sigurisë personeli, por duhet ta kthejmë në një shërbim të kontrollit të brendshëm, të mirëfillt brenda institucionit inteligjent për të parë të gjithë problematikat. Shikoni, Shishi është një institucion si çdo institucion tjetër administratës publike, ka të paaft, ka të korruptuar, ka të lidhje nepotike, ka gjithçka. Sa janë afërsisht si punonjës? Ne i reflektojmë, është numër sekret. Është numër sekret. Pra ne nuk e dimë se patjetër, por sigurisht në shtimin e buxhetit do duhet shtohen task force-at. Ne tashmë kemi në disa pika strategjike, sidomos kufitare, task force-a kur bën pjesë edhe shërbimi jon, por me fluksin e madh, sidomos gjatë muajve të verës, me pasuritë e palueshme që kanë shtetas të vendeve jo mike, sidomos në Bregdetin ton, do duhet të kemi një shtim të radhës të inspektorëve të terrenit që duhet të jenë të mirë paguar, patjetër duhet një dyfishim urgjentisht, dyfishim i pagave të tyre dhe gjithë mbështetjes logjistike që duhet të ketë. Dhe nga ana tjetër, më fal, nga ana tjetër duhet ta them edhe diçka, ne kemi përmendur një studio në lidhje me rezidentin e Chelsea, që e mbani mend atë fabulën që nxorën në raportin e vjet. Bashkojmë plotësisht me atë që tha zoti Veliu, që ne do të shkojmë deri në fund të ndëshkimit të gjithë personave që brenda ose jashtë shërbimit janë faktuar për spionazh, sepse aktualisht siç kemi DNA dhe informacion jo në rrugë zyrtare, Chelsea vazhdon lëviz, është i qetë, madje e kanë parë një 2-3 herë edhe nëpër to televizionet që dele flet si atë detar i madh. Këto gjëra duhet të marrin fund. Ne kemi qenë bashkë në këtë intervistë, unë e kam thënë. Këto gjëra duhet të marrin fund. Po profesor, ta sillesh pak në vëmendje për publikun. Çfarë ndodh me rezidencën e Chelsea-n? Rezidenti është pra reflektuar në raport. Jepte informacione të sekretit shtetëror dhe në kombim të kësaj shkollonte fëmijën jashtë vendit. Po, që bëhet fjalë për një zyrtar të një ministri apo jo? Një zyrtar të shtetit shqiptar, ndërkohë që rezidenti, pra i huaj i cili bënte këtë pagesat në lidhje me informacionet që merrte, është larguar nën grata, Chelsea vazhdon dhe është një njerëz i lirë. Kjo s'duhet ndodhë në Shqipëri. Pra të gjitha këto sfida të zonjës. Tani Chelsea është identifikuar? Dhe është në pozicion zyrtar në këtë moment? Për disa prej personave që merren me këto çështje dhe aludojnë se kush mund të jenë, sepse shumë pak janë 2-3 veta që kanë ndodhur të tilla ngjarje, sigurisht që dihen këto emra. Por mënyra se si ai është trajtuar, jo nuk është pozicion. Nuk është pozicion. Mënyra se si ai është trajtuar gjatë gjithë kësaj kohe, edhe qoftë edhe në kuptimin e vizionit dhe shpalosjes së vlerave të tjera zyrtare në publik, mos më ka pëlqyer fare. Dhe pse thoni që del dhe flet në ekranet televizive? Është një nga personazhet që ftohet? Që shërbimi informativ shtetëror nuk do t'i japi këtyre hapësirë për të folur kur i ka të identifikuar si spion. E kuptova. Ndërkohë, Meti, për të sqaruar edhe një pikë tjetër, ne i quajmë shërbimi informativ shtetëror, këta njerëz shërbejnë vetëm për informacion apo janë edhe operacional? Kjo është një pyetje e mirë. Kanë edhe detyra operacionale dhe këtyre oficerëve duhet t'i jepen më shumë funksione dhe më shumë hapësira. Çfarë do thotë kjo? Le ta ilustroj me një shembull. Nëse një inspektori në terren i del përpara një subjekt që ka lidhje me politikën apo është i përfshirë në politikë, hapi rrallës është t'ja njoftojë këtë eprorëve të tij. Nga informacionet që kam, ka patur raste kur inspektorë në terren kanë arritur të mbledhin të dhëna për persona të lidhur apo pjesë e politikës, por kur kanë vajtur ke eprorët e tyre është ndalur, nuk është vijuar më tej. Prandaj insistoj që Vlora Hyseni duhet t'i japi pavarësi dhe nuk duhet të stepet kur kanë të bëjnë me personazhe të botës të politikës, pasi po e ka emëruar politika, e ka emëruar kryeminist Edi Rama, por në fund fundit zonja Hyseni dhe të gjitha ata njerëz, burra dhe gra që punojnë në këtë institucion të sigurisë duhet t'i dalin për zot sigurisë kombëtare, edhe kur u del për para objekte, subjekte të lidhura me politikën. Duhet të vazhdoj aty ku e la profesori përsa i përket nevojës të ri konfigurimit të shërbimit. Kryeministri ka paralajmëruar një reform, vlen për të theksuar fakti se në Republikën e Shqipërisë juli janë 8 shërbime inteligente. Shish është Agjencia Inteligjencës së Mbrojtjes, Kontrolli i Brendshëm Ministrisë së Brendshme, Kontrolli i Burgjeve, Departamenti Hetimor, Drejtoria e Doganave, Njësia Inteligjencës e Ministrisë së Financave, Drejtoria e Hetimit Tatimor dhe Struktura Inteligjence Policisë së Shtetit. Çështja është bashkëpunim me njëri tjetrin, funksionon zinxhiri apo secili për sa? Këtë nuk di ta them, por ekspertët e sigurisë me të cilët unë jam konsultuar përpara se të vija në këtë emision, mbërrin në përfundimin se duhet të krijohet
ose më sakt të konstituohet Komiteti për Kontrollin, Koordinimin dhe Shërbimet e Inteligjencës. Jemi në fund, kam sekondat e fundit, Karamuço vetëm një përgjigje shumë të shkurtër. Meqë Shishi duhet kontrolloj gjithçka, ju kontrollon që dilni frisni çdo gjë? Tjetër, her pas here ne kontrollohemi të gjithë kur flasim për gjëra sensitive, për të kuptuar integritetin e të gjithë neve, lidhet që mund të kemi informacionin që mund të marrim dhe nga e marrim, etj. Patjetër. I nështrohemi të gjithë, sigurisht, ajo është një detyrë e shëndetshme e çdo shërbimi, që të gjithë personat të cilët mund të influencojnë në mënyrë publike me ato që thonë, duhet të jenë pjesë e radarëve të këtij shërbimi. Faleminderit. Faleminderit profesor Karamuço, faleminderit Muhamet Veliu, ky ishte Top Talk për sot, do të takohemi nesër së bashku. Mirupafshim.